njerëz të Ferizajt është mbajtur kampi veror i organizuar nga Festivali i Fëmijët e Gëzuar. Organizatori i festivalit Nazmi Aliu ka treguar se në këtë kamp marrin pjesë mbi 50 fëmijë që kanë talente të ndryshme. Është si nën projekt i Festivalit Fëmijët e Gëzuar, më thonë kampi veror, në të cilën marrin pjesë mbi 50 fëmijë, të cilët janë përgatit edhe gjatë verës, po edhe në kohët e fundit janë përgatit me ato pikat e veta, njëkohësisht edhe i kem pas monitor si profesor të tyre, të cilët i kam përgatit pikat e veçanta për këtë projekt. Ne do të mundohemi që këto 4 ditë të cilët i kem planifikuar, që edhe këta fëmijë të cilët kanë ardhë në këtë ambient të bukur, natyror, të shprehin atë talentin e tyre në këndim, në vazhdim, në lojra të ndryshme fëminore, por edhe aktivitete tjera të cilat i përkasin fëmijëve. Prandaj festivali Fëmijët e Gëzuar prej si vjetit do të ketë kësi lloj risi, të cilat e pasërojnë aktivitetin e fëmijëve, po edhe e bëjmë një tërheqë, një që fëmijët tonë mos vinë vetëm ta këndojnë këngën edhe të kthehen në shtëpi, por krahas asaj të kenë edhe aktivitete tjera, siç është ky kamp veror, apo i cili do tjetë edhe një projekt tjetër, debat për këngën për fëmijë. Mendoj se ky debat është i vetmi në Kosovë i cili do të mbahet. Nuk ka pas dhe një debat tjetër në Kosovë me të cilën është janë marë dikush. Po kjo është një risi që të gjitha ata të cilët merren aktivisht me këngën për fëmijë ta shprehë mendimin e vetë se si ka qenë dikur kënga për fëmijë edhe si është tash. Aty është qëllimi, po ende nuk është muaj taj, po në ditët vijim ne shpresojmë që dhe të mbojmë edhe atë. E tëra kjo aktivitet të cilën është të mbojt edhe dhe të mbojt është të financuar nga Ministria të Kulturës të Republikës Kosovës. Shpresojmë që edhe në tarnën, Ministria të nga përkro me këto projekte të reja, të cilat e kanë për qëllim shoqërizimin e fëmijëve, se nuk janë pak fëmijë, mbi 60 fëmijë të cilat duhet punuar me ta, edhe duhet ta tregojnë aktivitetin e tyre kulturor, edukativ, arsimor, e kështu me radhë. Fëmijët janë kryesisht këngëtarë, domethënë solistë, apo... Pjesa më e madhe e tyre janë solista, por edhe kemi instrumentalistë dhe nxënës të cilët dinë të vazhdojnë, të recitojnë, e kështu me radhë. Meqenëse aty ka shumë pika të ndryshme kulturore, muzikore, të cilat e pasurojnë programin. Unë i falenderoj shumë profesorishën Zonë, profesorishën Teut, profesorin Fadil, e të tjerë të cilat kanë shprej dëshirën e tyre që me aktivitetin e tyre kulturor të marrin pjesë në këto projekte tona të cilat ne ka mundësu Ministria e Kulturës. Kampi përveç rekreacionit organizua edhe me qëllim edukativ. Ne kom ndjek një trajnim prej dy trajnireve, njëra është angleze, tjetra amerikane, Julie Thompson edhe Janet Baumeister. Edhe ato një uri që i ku marrë gjatë trajnimit, sot djenë ato i shprej me nxans, janë dy grupe ndora, janë lojra, aktivitete për pushimin e nxansve ndërmjet aktiviteteve muzikore. Kena instrumente të ndryshme në këto aktivitete. Ka disa instrumente që në përshkolla tona nuk gjinden gati se nas një shkollë, edhe unë kisha dosht për mes tyneve aktiviteteve me bëthirje ma gjirë
mu mobilizu shkolla, drejtorët e shkollave edhe me kriju kabinete muzikore, sepse kjo ndikon jashtëzakonisht shumë edhe në procesin mësimor të nxënësve, sepse konsidero që edukata muzikore është si një lloj terapie shumë e fuqishme edhe që shërben në relaksimin e nxënësve gjatë procesit mësimor. Kena instrumente të ndryshme, nxënësit janë të shiju jashtëzakonisht shumë, biles edhe po insistojnë që me vazhdu sa ma shumë kësi aktivitete, sepse pa dyshim ka nevoj shumë. Dërsa ata që shijuan më së shumë ditër këtë organizim janë pikërisht fëmijët. Na kalu shumë mirë edhe më ka pëlqy shumë se ka pas shumë loja të mira dhe argëtuese që jenë argëtu shumë. Se pas e me mojtë kombe tira? Po, se me kompe ne argëtuhemi dhe bëhemi grupe dhe pastaj jemi më të fortë se sa të tjerë. Kom bërë shumë me të shtëri edhe kemi lujtë së bashko. Thjesht imi kënaqë, shpresoj që kanë më mbajtë prapë kësi kompë. E para të e kaloj, lotë malë në dali në sy, pa dashën filloj me këndoj, një kanë që shkuam për ty. Në bankat e tua mësuem, sportist, agronom, inxhinier, dhe breza me vite kaluam, të tjerë.